përgatitja në ditën e xhumas. Dita e xhuma ka vlera të mëdha, mirëpo që ato vlera të arrihen nga besimtari në formën e tyre më të plot, kërkohet për to një përgatitje veçantë. Pjesë e praktikës së profetit, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të në këtë ditë, në lidhje me këtë qëllim, janë si më poshtë. E para, leximi i disa pjesëve të veçanta të Kuranit në namazin e sabahut, gjë të cilën e bënte edhe në namazin e xhumas. Ibn Abasi, Zoti qoftë i kënaqur me të, tregon: Profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, në namazin e sabahut të ditës së xhuma, lexonte surën es-sejde dhe surën el-insan. Ndërsa në namazin e xhumas, lexonte surën el-xhumua dhe surën el-munafikun. Përzgjedhja këtyre pjesëve kuranore nuk është e paqëllimt nga ana e profetit, sepse përmbajtja e tyre u përshtatet veçorive të ditës së xhuma, për të cilat ai na ka njoftuar. Ibn Hureira, Zoti e mëshiroft, në komentimin e këtij hadithi thotë: Leximi i surës es-sejde dhe el-insan në namazin e sabahut të ditës së xhuma i përshtatet veçorive të Ademit, paqja e Zotit qoftë mbi të, të cilit ju përkulën me lajket e Allahut dhe krijimit të tij në ditën e xhuma. Ndërsa leximi i surës el-xhumua dhe el-munafikun në namazin e xhumas i përshtatet përmendjes së xhumas dhe qortimit të atyre që ranë në kundërshtim për zgjedhjen e saj.